Psaltiri i profetit dhe mbretit David. Psalmi 71. Në fund, për Solomonin, psalm i Davidit. O Perëndi, jepi gjykimin tënd mbretit edhe drejtsinë tënde birit të mbretit, që të gjykoj popullin tënd dhe të varfrit e tu me drejtësi. Malet do t'i sjellin paqe popullit tënd dhe kodrat drejtësi. Do të gjykoj të varfrit e popullit edhe bijtë të vobektëve do t'i shpëtoj, edhe do t'a përulë shpifsin. Do të mbetet sa tjetë dieli dhe do t'i parapri hënës brez pas brezi. Do të zbres si vesa mbi lesh të tjerë edhe por si pikat e shiut që u isin dhe unë. Në ditët e ti do të lulëzoj drejtësia edhe shumë paqe, gjersa të mos jetë më hëna. Edhe do të zotëroj nga një det në detin tjetër dhe nga lumejt deri në anët e dheut. Para ti do të bien në gjunjë Etiopasit dhe armiqtë e ti do të lëpijnë në dheun. Mbretrit e Tarsisit dhe të ishujve do të sjellin dhurata, mbretrit e Arabëve dhe të Savas dhurata do të sjellin. Dhe gjithë mbretrit e dheut do t'i falen ati, gjithë kombet do t'i shërbejnë. Se shpëtoj të varfrin prej të fuqishmit edhe të vobektin që s'kishte kusht ta ndihmonte. Do të kursej të varfrin e të vobektin edhe do të shpëtoj shpirtrat e nevojtarve. Do të çlirojë shpirtrat e tyre nga fajdeja dhe padrejtësia, edhe i nderuar do të jetë emri i tij në sytë e tyre. Edhe do të rojë, edhe do të jepet atij prej arit të Arabis. Edhe do të falen për të, për gjithnjë, gjithë ditën do ta bekojnë. Fryti i tij është mbështetje për dheun deri në majat e maleve. Ai do të përmbilartësohet mbi Libanin dhe bijt do të lulëzojnë në qytet si bari i dheut. Emri i tij do të mbetet përmbi diellin edhe gjithë fiset e dheut do të bekohen në të. Gjithë kombet do ta lumturojnë. Qoftë i bekuar Zoti Perëndia e Izraelit, i vetmi që bën çudira. Edhe i bekuar qoftë emri lavdisë ti për jetë e në jetë të jetëve. Edhe u mbush të tërdheu me lavdin e ti, u bëft. Nga psaltiri i profetit dhe mbretit David, dëgjuat psalmin 71.